Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Mos u mërzit nga dëmi që të bën dhe falja keqberësit. Kjo, sepse çmimi i masës së dënimit është shumë i madh e i rëndë. E ai që të vërsulet me mbytje, rrahje apo me diçka tjetër, e pastaj e kthen atë me më të shtrenjtën e tij, me zemrën e tij, mishin dhe gjakun e tij, qetësimi i kthehet në shqetësim. Lumturia dhe harmonia i kthehet në pikëllim dhe shkatrim. Pra, ai është në humbje të padyshimt. Allahu i madhëruar, për këtë armiqësi të nxehtë, tregoi ilaçin që zbut zemrën e kryeneçit. Dhe ata që e frenojnë mëlefin, që ua falin njerëzve. Kur'an. Të keqen ktheje në mënyrën më të mirë, se atëherë, ai me të cilin kishe një farë armiqësie, do të të bëhet mik i afërt. Kur'an. Mos u brengos nga ajo që të humbi, se akoma ke shumë të mira dhe begati. Përkujtoi dhuntit që t'i dha Allahu i madhëruar. Hidhi një vështrim trupit tënd, që nga koka e deri te këmbët. Thellohu mirë në atë që posedon. Do të bindesh shumë shpejt, se sikur të qëndroje natë e ditë duke falenderuar Allahun për këto të mira, përsëri do të ishte e pakt dhe se ky falenderim nuk mjafton për para asaj që zotron. Allahu i madhëruar thotë, edhe nëse përpiqeni t'i numëroni të mirat e Allahut, s'do mund t'i arrini t'i përkufizoni. Kur'an. Dhe plotsoj nda jush të mirat e ti të dukshme e të fshehta. Kur'an. Dhe çdo të mirë që e keni, ajo është vetëm prej Allahut. Kur'an. Allahu i madhëruar, ja përkujton në robit të vetë në Kur'anin famlart dhuratat që i dha ati. As i dham ati dy sy, edhe gjuhë e dy buzë dhe i sjaruam dy rrugët? Kur'an. Begati të pandërprera, jetë, shëndet të plot, vesh që dëgjojnë, sy që shohin, duar dhe këmbë, ujin dhe ajrin e pastër, ushqim. E këto i plotsoj me udhëzimin që i dha njeriut, në rrugën e ndriçueshme, Islamin. Ndoshta ndokush mund të thotë, a dëshiron $1 miliard e të më japësh dy sytë tu? A dëshiron $1 miliard për një vesh tëndin? A më jep një këmbë që të të jap $1 miliard? A dëshiron $1 miliard për një dorë tënden? A dëshiron $1 miliard të më japësh zemrën tënde? Ah, sa pasuri të madhe ke, vetëm në trupin tënd, e përsëri nuk falenderon. Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe.